Përshëndetje, unë jam Dolores Toshkollari, konsulente imobiliare për 4 vjetësh në agjencinë imobiliare Future Home. Zgjedhja një konsulenti të mirë imobiliar është një hap shumë i rëndësishëm në procesin e shitjes apo dhënien me qira të një pasurie të papunshme. Por, cilat janë disa nga karakteristikat që duhet të konsideroni për të gjetur një konsulent të mirë imobiliar? Së pari, përvoja dhe eksperienca. Zgjidhni një konsulent imobiliar që ka një përvojë të gjatë në fushën e pasurive të patundshme e me një uri të thelluar ambi të, dhe patjetër procesi të shitblerjes. Së dyti, reputacione. Humbtoni reputacionin e konsulentit në treg duke parë komentet apo vlerësimet e klientëve të mëparshëm. Së treti, licencimi dhe cilësia e shërbimit. Sigurohuni që agjencia me të cilën ju dëshironi të bashkëpunoni të jetë licencuar dhe e certifikuar për të ushtruar aktivitetin e saj. Së katërti, njohja e tregut lokal. Një konsulent imobiliar i njohur me tregun e pasurive të patundshme në zonën tuaj të interesit do të jetë në gjendje të ju japë informacion të vlefshëm dhe të ju asistojë në zgjidhjen e saktë të pronës. E pesta, aftësitë komunikuese. Zgjidhni një konsulent që ka aftësi të shkëlqyer komunikimi dhe të jetë në gjendje të negocojë efektivisht me palët e interesuara. E gjashta, integriteti dhe besimi. Përpiquni të gjeni një konsulent të cilit i besoni dhe që tregon integritet në të gjithë procesin e shitblerjes. E shtata, rrjeti i kontakteve. Një konsulent imobiliar me një rrjet të gjerë të kontakteve ka mundësi më të mëdha për të gjetur opsionet më të pavarshme për ju. E teta dhe e fundit, por ju me rëndësia, qëndrueshmëria dhe disponueshmëria. Sigurohuni që konsulenti që ju keni vendosur të bashkëpunoni të jetë i qëndrueshëm dhe i disponueshëm. Gjithashtu, të jetë në gjendje të përgjigjet në kohë dhe të ofrojë asistencë kur keni nevojë për të. Për më shumë informacione rreth tregut imobiliar, ju ftohet të më kontaktoni në numrin e poshtë apo të na vizitoni në zyrën tonë pranë shkollës së baletit.